aty në atë shpinë e tyre edhe me rrethin e tyre. Njoha shumë shqiptarë të Kosovës që jetonin në Londër në atë kohë dhe më bëri më bëri një përshtypje të jashtëzakonshme vajza shumë të bukura, shumë të bukura. Edhe një ditë duke s'e harroj duke hypur në ato shkallët elektrike që del nga nga undergroundi që mm -hmm. lart. Isha me një shokun tim kosovar, Blerimin. Edhe mu mu mbi shkallë, dy shkallë më lart ishte një vajzë e gjatë, shumë shumë e hijshme, me flokë të gjata. Edhe i them këtij shokut tim i them shyqyr burra pashë një angleze të bukur këtu se vetëm vetëm kosovaret janë të bukura në këtë vend. Ai u kthy kështu dhe kishte një zë të trashë, shuj bre tha jam nga Prishtina. Atëherë si si uh, u bë lidhja mes jush me kompaninë? Në vitin 2022 jam kontaktuar nga ana e Ritekut, edhe pas bisedës që pata me Aleksandrin, pasi kuptova shumë për kompaninë sa janë zhvilluar gjatë këtyre viteve për standardet e profesionalizmit që i kishin dhe planet e tyre për të ardhmës, vendosa që t'i bashkohem. Ishte një mundësi e rrallë për të filluar ndërtimin e një kompanie prej fillimit dhe ndërtimin e një kulture të një kompanisë. Edhe ka qenë një rrugëtim shumë i bukur. Ndërkohë punoje në Kam punuar në një kompani tjetër të zhvillimit të software, e cila është në me bazë në Amerikë, por ka qenë ka pas zyrën e saj të zhvillimit në Kosovë. Edhe Kosova ka ka ekosistem interesant për këto për këto startupet edhe. Mm -hmm, ka një ekosistem shumë të zhvilluar të fushës teknologjisë. Kemi një rrjet të mirë dhe edhe të talenteve edhe po, të po. kompanive. Po. Në Kosovë keni 150 punonjës. Po. Edhe jemi, besoj, kompania më e madhe në atje në Kosovë, se numrat janë më të vegjël në paktën në talente, besoj se është dhe në përpjesëtim me popullsinë si si faktor. Jemi kompania më e madhe për nga numri i zhvilluesve dhe nga ana e stafit teknik, me që të gjithë i kemi zhvillues, pa departamentet e tjera të financave, marketingut e tjerë. Tani nga pikëpamja e, e burimeve njerëzore, sa i vështirë ka qenë procesi për të arritur në këto numra dhe për të ruajtur cilësinë? Ka qenë sidomos në në vitet e pas pandemisë që pati një edhe një lloj fllucke globale dhe shumë kërkesë edhe ne kemi pasur dyfishim për shembull në 2020-ën dhe 2021-shin edhe ajo të krijon është një paradoks se të krijon një stres shumë madh, pra ti dukesh që po të ecë shumë biznesi, po të konsumon kapital dhe të ndikon dhe te kualiteti i rekrutimeve në qoftë se ti rekruton 30 persona çdo muaj, për shembull se dhe je detyruar se përndryshe nuk i përmbush, nuk i përgjigjesh dot kërkesës. Aktualisht është më stabil, domethënë pati një shfryrje flluska, siç janë këto ciklet e teknologjisë, edhe ne na pëlqen kjo situatë. Domethënë ne vazhdojmë rritemi me ritme diku te 10 persona në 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 muaj, që shumica janë në Shqipëri për shkak të, po, për shkak të Domethënë ju jeni jeni 120 në vit. Po, diku diku aty, atë rritje kemi pasur. Pra, nuk është pak. Rritja më e ulët që kemi pasur, që ishte vjet, ishte gati 35%, si thua, një rënie pra për për gjatë vitit. Edhe nga pikëpamja e nga pikëpamja e kërkesës keni kërkesë po. të domethënëse. Kërkesa jonë është Jo, po, them po, po. kërkesë për të ardhur për të punuar te ju. Patjetër që po. Sepse ne gjithë ideja fillestare ishte të bëheshim si një Google rajonal, pra që të kishim këtë lloj statusin që të arrin, pra gjithë biznesi jonë janë njerëzit. Nuk inventar, nuk është se ne prodhojmë pajisje, kjo gjitha është kapitali njerëzor për ne. Kështu që ai është si me thënë ari në kuptimin e mirë. Dhe ne rekrutojmë njerëz, mundohemi t'i rrisim, mundohemi të kualifikojmë dhe jemi në afatgjatë. Nuk punojmë me projekte afatshkurtra. Kemi pasur një objektiv që gjithmonë të punojmë me klientë që janë më afatgjatë, sepse vetëm në atë mënyrë mund të shikonim që të arrinim në këto nivele dhe kualiteti, se nuk është vetëm te numra. Aleksandër, ti si shef i teknologjisë aty, besoj që e ke një sy në vëzhgimin e, e tregut në, në Shqipëri. Si si e shef tregun në Shqipëri në këtë në këtë fushë? Tre, tre, tregu në Shqipëri deri tani çfarë ka pas ka ka goxha talente. Domethënë ne jemi në në vazhdësi në kërkim të talenteve, njerëzve që që e duan teknologjinë, njerëzit që punojnë në teknologji. Unë vetë të drejtën e, e, e kam si punë, po më shumë e kam dhe si hobi, më pëlqen jashtëzakonisht shumë teknologjia. Kështu që tregu shqiptar ka demonstruar që ka ka talente. Ne tani po punojmë me klientë botëror, siç është Corpay apo Virgin, që nuk janë janë klientë që çdo kush kompani dëshiron të punojë për ta dhe realisht janë inxhinierë nga Shqipëria që po punojnë në këto projekte, kështu që ne të them drejtën është një histori suksesi ku realisht ka talente shumë uh, Shqipëria dhe ka pas rezultat se gjithë besoj gjithmonë në fillim kanë ardhur për kosto, kanë menduar ha është më lirë, por realisht kanë pa dhe diferencë, që okay, nuk është thjesht lirë, por realisht tu ka njerëz që uh, profesional që realisht arrin të kontribuojnë në kompani kaq të mëdha edhe të them drejtën unë e ndjej dhe me është dhe me fat punosh edhe me talente të tillë se edhe vetë rritesh normalisht nga njerëz që kanë po, dëshirë po. të tillë dhe vetë automatikisht ti që mundohesh të të të, të mbikëqyrësh apo të drejtosh ekipin mëson shumë nga ta, kështu që Po dhe nga pikëpamja e, e, e realiteteve realiteteve të reja që krijohen nga të tjerë është shtuar shumë, është shtuar shumë konstelacioni i është vërtet. I startupeve, i kompanive, ndoshta jo në përmasat tuaja, po Ka ka kompani goxha e shtrirë dhe është krijuar një ekosistem se është e rëndësishme po, që pra. mos të jemi ne ne nuk e na pëlqejnë lajmet kur ka probleme një kompani tjetër këtu. Sepse duket sikur ne mund të përfitojmë prej njerëzit, por prishet ekosistemi. Pra është ajo është një ekuilibrium, Nash ekuilibrium i, i asaj dhe është e rëndësishme. Nuk mund të mendosh që do do godasim të pra të gjithë duhet të funksionojnë që të rritet ekosistemi. Po, po, kështu në në aspektin e ndërveprimit, keni ndërveprim me kompanitë e tjera këtu? Kemi, kemi më shumë në Po e dini ju hartën, ju i dini çfarë ndodh. Po, edhe edhe kemi kontakte, nuk kemi ne ne të IT-s kam përshtypjen që kemi një lloj përqasje më pozitive mes drejtuesve. Jeni pak, jeni pak kështu ju si rock and roll, si, si Woodstock. Jemi edhe pak si Woodstock, domethënë, jeni çik si si edhe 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 vetmitar, por edhe kur po, kur bashkohemi me, si, si me njëri tjetrin. Edhe mendoj që edhe konkurrenca se ka duke qenë se shumica janë me tregun global, nuk është se po konkurrojmë në vetvete për klientët, po për talentët. Edhe kemi parë mundësira gjithmonë si të bashkëpunojmë që të, të rrisim këtë ekosistemin e talentëve. Në përgjithësisht edhe drejtuesit e këtyre lloj kompanive janë janë persona pozitivë, që edhe ajo ndikon në në bashkëpunimin edhe janë persona të kuptueshëm. Po nga pikëpamja e e kontekstit, se juve patjetër jeni në një farë mënyre ishuj që jeni pak si offshore ju, në kuptimin po. që funksiononi me një lloj pavarësie nga territori. Edhe keni marrëdhëniet me botën, po megjithatë prap funksiononi në një kontekst gjeografik dhe institucional të përcaktuar. Kështu që po nga pikëpamja e këtij konteksti, çfarë çfarë mendoni ju se duhet të bëjmë më mirë ne, domethënë, flas qeveria, flas institucionet. Duke dalë te ajo diskutimi fillestar i talentëve, i burimeve njerëzore, dalim gjithmonë vetëm edukimi është, domethënë për ne, si të përmirësojmë bashkarisht tërë kohën këto aftësitë e këtyre, edukimin, universitetet, pastaj patjetër duke vajtur dhe te e mesmja, te vjeçarja, se normalisht ai është investim afatgjatë. Po është e rëndësishme dhe një një nga po të themi problemet e vetme që kemi hasur ne me tregun amerikan, është që tregu amerikan është shumë komunikues. Nuk nuk është problemi i Shqipërisë apo ja, është, mund të jetë edhe i pjesës më të madhe të Europës në atë. Që amerikanët janë sinjalizojnë shumë shpejt. Dhe nuk është vetëm puna se ne në anglishte, me thënë, jemi shumë mirë. Po. Në atë ka qenë faktor shumë plus, uh -huh. duke krahasuar me shtetet e tjera dhe me Indinë, me thënë me të gjitha edhe po, me edhe me dhe me Rumaninë, edhe me Ukrainën, sidomos kur kishte atë tregun uh, shumë të gjerë. Dhe gjithë problematikat që ne hasim tani kanë të bëjnë shumë ndonjëherë me këtë të qenit aktiv, të sinjalizuar për një amerikan, nëse ai po të shkruan çfarë po ndodh, ti mund të jesh duke punuar për atë, po nëse si një si nuk i sinjalizon që shiko jam duke u marrë, do të përgjigjem nesër, ai thotë çfarë po ndodh me këtë. Dhe dhe këtë e kemi të vështirë sepse ndonjëherë duket e padrejtë që kemi persona që thonë shiko ne jemi shumë herë më të shpejtë se sa ekipet atyre, jemi shumë më, jemi më kokulur, jemi më punëtor, po po nuk komunikove. Do thënë kjo kjo është i vetmja problematikë që ne punojmë shumë dhe po bëjmë dhe trajnime. Ë uh, ka një ka një përqasje më pozitive e kam vënë re edhe në edhe në edhe nëpër shkolla dhe nëpër edhe po, po, sidomos ta që po përmbarojnë nëpër IT e kuptojnë që pjesa komunikim nuk është më ajo ideja e kokulurit e këtij hakerit të vetmuar nuk mm. funksionon në këto lloj grupesh ajo. Duhet uh, kjo puna që bëjmë ne është një punë që do shumë komunikim, sidomos kur punon në grup. Kështu që do thoja për t'ju përgjigjur asaj pyetjes është çdo lloj gjëje që mund të punojmë bashkarisht për ta rrit, rritur edhe zgjeruar këtë, këtë pjesën e, e, e aftësive. Besoj që që hyn këtu edhe ajo që folëm kur u takuam për të krijuar një situatë win-win midis institucioneve edhe kompanive. Edhe në rastin konkret ju keni disa projekte që janë projekte që i, i si thosh, i shërbejnë qëllimeve të institucioneve publike në vende të tjera. Dhe besoj që që kjo situata win-win mund të krijohet duke krijuar një hapësirë komunikimi shumë dinamik mes institucioneve dhe kompanive. Nga një anë për ju pasuria për, patjetër që që baza është janë burimet njerëzore, por ushqimi i këtyre burimeve vjen nga të, nga datat, nga të dhënat. Edhe nëse ju e keni dispozicion të dhëna, më shumë të dhëna për të në thonjëza luajtur me to dhe për të krijuar prototipe, për të krijuar aplikacione që pastaj mund të kthehen në zhvillime me interes të madh publik, do ishte do ishte do, kjo kjo më duket mua që është që është rruga për të pasur domethënë një një tjetër lloj dinamike midis uh, institucioneve edhe këtij sektori në krahasim me sektorët e tjerë, se sektorët e tjerë nuk është problem se janë më të avasht, po kanë një tjetër kanë një tjetër mendësi, kod, ëh? Se ju ju flisni me kode, kanë një tjetër kod. Apo jo, si mendon se jo, ti ke punuar edhe në sektorin publik në Kosovë? Po, uh, me që kam pasur rast të punoj edhe në sektorin publik, edhe në sektorin privat, edhe po ashtu edhe në industrinë um, e teknologjisë, ka një ndryshim uh, shumë të madh mes mënyrës së punuarit, uh, kulturës së brendshme të, të punës. Po kjo që ne uh, kemi rastin të punojmë në fushën e teknologjisë është ambienti më i mirë dhe më pozitiv i punës që mund të gjesh. Nga ato eksperienca kam pas këndvështrime ndryshme për të pa si njerëzit mund të jenë të motivuar ose si ata bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Um, edhe definitivisht kjo frymë e re është ajo e cila i mban njerëzit të motivuar për te vetëm anës financiare të pagave, por edhe ndjesisë së përmbushjes, bashkëpunimit edhe uh, asaj që po zhvillohet. Për pjesën e, e të nesërmes, se jam shumë kurioz për këtë, sepse në një farë mënyre puna juaj ngjan pak. Jo plotësisht, por ngjan pak me punën e një artisti, një krijuesi që duhet të jetë, domethënë, duhet që nuk ka asnjëherë një moment ku ti thua unë e bëra dhe tani unë mund të ulem dhe mund të rri, sepse nuk rri dot aty ku je, po shkon poshtë në rast se nuk arrin dot të ri të rikrijosh vetveten gjithë kohës. Dhe në rastin tuaj është edhe më e komplikuar sepse ju keni ju keni në fund muajit 500 gojë për të ushqyer, po themi, ë? Edhe ju duhet ju duhet që të keni të ardhura, por nga ana tjetër ju duhet edhe të jeni gjatë gjithë kohës në në majë të dallgës, mos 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 zbrisni poshtë. Ë si raportoheni ju me të ardhmen në kuptimin ë e e planeve? Domethënë ju keni një keni plane konkrete tuajat apo jeni gjithkohës në kërkim të partnerëve dhe prisni prisni se çfarë do t'ju vijë. Domethënë si si është kjo pjesa, si domethënë si shkon ti të flesh edhe të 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 zëri gjumi kur mendon që vitin tjetër do jem në gjendje unë që t'i mbaj këta 500 veta ose 600 që do bëhen ose 1000, si e ke, si është ky raporti me të ardhmen? Se kjo se kjo fushë është shumë e tmerrshme për nga pikëpamja për nga pikëpamja e shpejtësisë me cilën të vjetron. Domethënë kjo të, domethënë ça çfarë është sot e re bëhet e vjetër nesër edhe ti ti humbet trenin, si thosh, humbet edhe edhe treni ndryshon tërë kohën. Po pra. Edhe trendi ndryshon tërë kohën. Për shembull, edhe ne kemi një një përqasje për ta simplifikuar pak që çdo vit bëjmë një bilanc të gjërave, nuk është bilanci financiar apo njerëzve, por bilanci i aftësive. E para është a pyetja që i bëjmë vetes është a do mund ne t'i rrisim këto aftësi, qoftë të brendshmet apo dhe duke rekrutuar në mesataren e tyre, pra ne jemi si koncepti i një universiteti që a do rritet mesatarja kolektive apo jo. Përgjigja ka qenë gjithmonë po, e para. E dyta, Ë gjithmonë jemi munduar duke parë edhe potencialin që kemi që si t'i kapim këto trendet ë që po ndodhin. Ë duhet të kemi parasysh që ajo që po ndodh aktualisht në teknologji tani me inteligjencën artificiale, patjetër mund të ketë një pjesë që është fryrje hype, por ka një impakt të jashtëzakonshëm që ne po e ndjejmë shumë te klientët tonë. Dhe ne përpara disa muajsh, bile dhe gjithë viti i kaluar ka qenë kështu, po sidomos nëntori, dhjetori, kemi pasur takime shumë intensive dhe vazhdojmë të kemi që ça do bëjmë ne që të zhvendosemi në këtë drejtim. Dhe vajtëm deri aty sa dhe u dhamë edhe një kurs të gjithë këtyre 500 vetave që ne brenda muajit duhet të arrijmë të riaftësohemi që minimalisht të dimë gjërat bazike që të po, ku jemi, po. Dhe momentalisht për ta ilustruar ne jemi në një uh, si thua, rikalibrim masiv të kompanisë dhe të asaj që ne ofrojmë te klienti. Pra nuk mund ne të vazhdojmë të ofrojmë të njëjtat gjëra, shërbime që kemi ofruar përpara, sepse dhe tjetra që ne nuk duam bëjmë, ne nuk duam nuk kemi dashur kur të jemi thjesht ok, një ekip që është në Shqipëri dhe mbase kemi kosto më të mirë. Nuk është më kështu në shumë raste që ne kemi. Ne jemi gati në një nivel në disa raste me grupe me me persona biles shumë herë më mirë ndonjëherë, me persona që punojnë për grupe shumë të mëdha. Dhe ky lloj kalibrimi çfarë po na lejon tani, po na lejon dhe një eksperiment në produkte. Pak a shumë dhe ato që u treguam, po dhe në gjëra të tjera, sepse është hapur një derë. Dhe kjo derë është një derë që vjen ndonjëherë dhe çdo 20-30 vite në teknologji. Dhe flitet që kjo dera e inteligjencës artificiale mund të jetë dera më e madhe që është hapur, edhe në krahasim me daljen e kompjuterit, dhe në krahasim me daljen e internetit, edhe në krahasim me daljen e smartphone-ave. Kështu që gjithë diskutimi jonë është diskutim që biznesi mbase mund të funksionojë kështu, po pse ne mos të tentojmë më shumë? Pra, për ne, për ata që realisht e kanë pasion, se ne kemi pasion këtë punë, nuk është vetëm biznesi. Kjo është një lojë shumë e bukur përveç të tjerash. Dhe pra ti jeton ke një lloj qëllimi në jetë. Dhe për shemb ajo ëndra jonë e përbashkët është pse mos të bëjmë diçka shumë më të madhe, ta vëmë këtë zonën ku ne jemi në hartë. Kupton dhe i kemi mundësirat. Tash i duhet edhe pak fat, por mundësirat për të kalibruar dhe për të punuar në këto nivele janë. Jo, patjetër që është bile tani me me inteligjencë artificiale është edhe më shumë se sa lojë në kuptimin që domthon të çon deri në pikën që të mendosh që mund të jesh ti zoti që krijon që krijon një jetë nga e para që është sa e sa tërheqëse aq edhe edhe super rrezikshme. Po duke qenë se e preke pak atë pjesën e, e vendndodhjes, domethënë në Shqipëri ose ë uh, patjetër që ju sot e keni me dashë domethënë me paketu kompaninë dhe me u nis në një destinacion tjetër, e keni edhe kapacitetin për ta bërë, e keni edhe si thuash sigurinë që të paktën këtë punë që bëni këtu mund të vazhdoni ta bëni diku tjetër. Ë uh, ke pas një tundim ose të ka lodh ndonjëherë Shqipëria në sensin që ti të shkoj diku tjetër? Në fillime, paktën kur u ktheva e, e kisha këtë si thua dilemë, por uh, Jo, jo, unë them kur kur fillo kur filluat të bëni sukses. Jo, tani tani jo sepse Apo e shikon suksesin të lidhur me sepse me qenin po, sepse ne jemi pak a shumë jemi sikur po punojmë në një në një vend jashtë. Pra gjithë ne po punojmë në ato nivele që tani pse duhet të zhvendosemi ne larg familjes, larg të afërmve, larg shoqërisë, larg kulturës që jemi rritur për të vajtur të punuar në një lokacion tjetër që pak a shumë është e njëjta. Po po për ty si është kjo kjo lidhja direkte e punës edhe me Shqipërinë? Është një lidhje shumë e mirë ne në që nga fillimi kemi pasur një bashkëpunim fantastik. Kjo vlen edhe për gjitha ekipet tona, pasi që nuk kemi ndonjë ekip të dedikuar të veçantë vetëm për zyrën tonë Tiranës e vetëm për zyrën tonë Prishtinë. Bëni të njëjtën punë. Bëjmë të njëjtën punë, si ekipi i burimeve njerëzore, ashtu të gjitha ekipet e inxhinierëve dhe zhvilluesve bashkëpunojnë tërë kohën. Mundohemi që të kemi edhe organizime që të vizitojnë qoftë zyrën Tiranës edhe anëtarët e stafit nga Tirana në zyrën në Prishtinë, po deri më tani kemi pasur një bashkëpunim shumë shumë të mirë dhe kanë krijuar lidhje shumë të mira mes vete. Po për për ata që janë në këtë fushë, edhe po themi që janë jashtë. Ëm si është Shqipëria sot, nëse nëse do të mendonin që të ktheheshin, si si është Shqipëria? Them flas tani për për ushtrimin e këtij e këtij pasioni, domethënë e ja u plotëson e plotëson Shqipëria, i plotëson kushtet sot Shqipëria që dikush që është jashtë thotë jo më po po shkoj të rri atje edhe për këto arsye jam pranë familjes, jam tjetër klimë, tjetër atmosferë, tjetër kafja është më e mirë se këtë e kam fiksimin. Po nga pikëpamja, nga pikëpamja e punës, si është sot Shqipëria? Është shumë më ndryshe, do të thënë ne kemi rast që janë kthyer, edhe kemi kompani që kanë qenë jashtë dhe janë kthyer, domethënë. Keni ju domethënë? Po, po, kam në ekip bile, se kam që sa është kthyer nga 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 Austria, s'ka as dy muaj që është kthyer. Veç kur e kam intervistuar, i thash, i kam thënë që është një, nuk është punë remote, në kompani Ritech. Jo, jo, do kthehem, tha. Okej, okay, mirë se të vish. Ë, uh, domethënë siç e tha Sasha, kemi është uh, Shqipëria i ofron të gjitha, nuk pjesa më e madhe e njerëzve që kanë emigruar për shkak ekonomike, domethënë mendoj që tani ajo ë, domethënë realisht tani ka uh, kompani si Ritech po dhe të tjera që ofrojnë uh, nivelet e kompanive uh, europiane dhe amerikane. Ne realisht për nga struktura jemi një kompani tipike Silicon Valley, domethënë uh, orari është fleksibël, domethënë Jo, po dhe nga ana e vet, prandaj e thashë në po. fillim, domethënë që ajo që ishte më bëri mua përshtypje ishte edhe gjithë po themi kodi etik i po. kompanisë ishte dukej qartë aty që ishte në nivel tjetër në kuptimin që kishte të ato të drejtat po themi të të punonjësit ishin të gjitha organike me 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 kompaninë. Po, është është e vërtetë, domethënë është është e thashë, nuk kanë njerëz pse ikin larg familjes, larg vendit tyre kur kanë këto mundësi. Një gjë që një gjë që ndodh, domethënë është që ka një faktor racional dhe irracional, sepse mendoj që mundësira tani janë shumë për të punuar shumë mirë këtu, po duhet marrë parasysh që kthimet duhet racionalisht duhet të ishin akoma më shumë, por nuk janë ndonjëherë sepse janë po. investuar, janë investuar gjatë edhe u duket është ky perceptimi ndonjëherë sikur u duket sikur si dështim që u kthyen dhe ne adresojmë shumë në diskutime. Unë kam pasur disa raste dhe e adresoj shumë këtë anën irracionale, psikologjike që është ndonjëherë se ka ka pas dhe një presion nga familja shumë po përpara, jo, të po, gjithë e gjithë e kemi pas. Sot që flasim. Unë kam takuar shumë njerëz që janë kthyer. Edhe është është kështu emërues i përbashkët. Domethënë që kur bisedoj me ta gjëja që ma thonë të gjithë, që ata s'kanë lidhje me njëri tjetrin, po të gjithë është, po nuk kuptojmë një gjë. Pse kur kthehesh në Shqipëri, njerëzit rreth e rrotull të thonë, po ç't'u desh që u ktheve, po si u ktheve, po si... Dhe ndërkohë, përpara përpara kthimit, presioni është i njëjtë, po ku do kthehesh, si do kthehesh, mos u kthe, është një është një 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 një, një psikozë. Unë personalisht e kam pasur edhe vetë, edhe dukej dukej familjarëve dhe sho, dhe disa shoqërisë ngushtë, dukej si fantazi në fillim që si do kthehesh, do punosh, do krijosh një kompani me një partner të huaj, do punoni për Amerikën. E ku mund Paris. Edhe edhe të duhet të i riu shqiptar do të ketë shumë më tepër guxim, sepse nuk e ka dhe mbështetjen e shoqërisë së tij dhe të familjes ndonjëherë për të ecur përpara. Pra, kjo duhet, duhet guximi. Guximi duhet edhe të dalim nga një lloj pesimizmi ndonjëherë. Se të rinjtë ndonjëherë janë shumë pesimistë, duhet të dalim nga ky pesimizm. Është është një dualitet që jetojnë, edhe biznesmenët jetojnë në të suksesshëm, e ka përmendur Jeff Bezos, është ky dualiteti që duhet të fluturosh, po duhet të rrish dhe në këmbë në tokë. Është ky paradoksi që është shumë i nevojshëm për të ecur përpara, jo vetëm në biznes, po edhe në të gjithë fushat e tjera. Jo, me biznesmenët është është një gjë tjetër shumë interesante që unë e jetoj e jetoj prej kohësh edhe madje madje nganjëherë e bëj qëllimshëm se më pëlqen shumë kjo kjo gjëja. Si po të shkon puna? Mm, Po pse unë, se unë i di. Po pse se kam përshtypjen që jeni mirë. Jo, jo, ne mirë më, po ekonomia në përgjithësi. Domethënë, do në çdo njëri në vetvete, është shumë interesant, është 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 një psikozë nga e cila nga e cila po del pak nga pak, po akoma nuk ka dalë shoqëria jonë, domethënë është një plus po. pastaj Plus pastaj që që kur vjen puna tek kompanitë ose tek tek marrëdhëniet e punës si këto që keni krijuar ju ose siç kanë filluar të krijohen në Shqipëri, bëhet shumë më unë mendoj që bëhet shumë më i lehtë edhe edhe aspekti i pozicionit gjeografik se ti kthehesh nga Austria, po ti aty e ke Vienën. Për të për, po. për të shkuar edhe për të ikën barriera. Po, për t'u çmallur në një moment, do ke dëshirë, shkon një weekend atje në Vjenë edhe ja ku je, sepse kur shkon, kur merr të gjitha dhe shkon atje, vërtet ka ca gjëra të mira që s'janë këtu, por ka ca të tjera që këtu janë atje s'janë. Kështu që të jetuarit midis këtyre dy realiteteve që kam atë që s'dua, dua atë që s'kam, dhe atë dhe kur kam atë që dua, është ajo që s'dua, problem shumë i madh. Për ta mbyllur, unë do do t'ju bëj një pyetje shumë kështu të drejtpërdrejtë. Nëse ju do ishit në vendin tim, dhe është pyetje që do t'i përgjigjeni të tre veç e veç. Nëse ju do ishit në vendin tim, çfarë do bënit ju për për ta shtyrë më tutje procesin e e sinergjisë mes Shqipërisë dhe teknologjisë edhe nëse ti erdhe i ri ëndërrimtar po jo edhe aq jo edhe aq i fluturak se të doli po. dhe krijove këtu një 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 kompani shqiptaro-amerikane ose dhe dhe sot keni bërë një kompani që funksionon e gjitha si në Silicon Valley. Ça çfarë do bënit ju për të bërë një për të krijuar këtu një ekosistem që po them themi Shqipëria të kishte Silicon Valley në thonjza të Ballkanit, po themi. Ta nis unë. Nuk po. nuk ka përgjigje të thjeshta, është jo, jo, po investim patjetër afatgjatë, por dy në dy rrafshe do e shikoja. E para është disi e përmenda është edukimi për pjesën e brendshme shumë i rëndësishëm. Për pjesën e, e një si thua një incentivimi për t'u kthyer mbrapsht, promovimi i shembujve shumë i rëndësishëm patjetër, sepse mbase ekziston shumë herë perceptimi që Shqipëri nuk kurse po. bëhet ndonjë gjë. Uh, dhe kemi na kemi vënë re që në 2021-shin ka qenë periudha që ne kemi humbur më shumë njerëz për jashtë, por nuk ka pas lidhje ambienti, ka qenë dinamika e tregut. Dhe vendi ku iknin më shumë shqip, shqiptarët në IT ishte Holanda, sepse Holanda kishte një uh, uh, kështu tax break për 5 vite të tatimit të ardhurave personale për ata që vinin nga jashtë brenda. Ishte shumë efektive sepse e ndiem ne në krye. Pra mund të ketë lëvizje duke parë çka kanë bërë aktorë që janë në në Europë apo ose jo vetëm në Europë, mund të ketë disa të tilla. Pamja e taksave ne po. këtu i kemi i kemi fare, ju e dini vetë se ju punoni në këtë sektor, ju i keni taksat i keni simbolike në raport me çfarë paguajnë të tjerët, me të ndërë. Po. Po, uh, ti Kreshnik çfarë do bëje po të ishe në vendin tim? Nuk është një përgjigje aspak e thjeshtë. Uh, se janë shumë faktorë. Bashkojmë deri diku me atë që tha Alessandro normal, uh, Aleksandër normalisht uh, uh, edukimi uh, është uh, arma kryesore normalisht forcimi i edukimit. E po edhe kjo është goxha pjesë interesante pjesë. Shiko, edukimi është është patjetër i rëndësishëm, po ki duhet me pas parasysh që që kur flasim për një për një magnet të tillë, këtu jemi pastaj ekstraterritorial në kuptimin që bëhet fjalë për të kriju një atraksion që vijnë edhe të tjerë dhe unë unë shoh shumë potencial te Durana për shembull, se shohim që ka shumë kërkesa. Ë por ndërkohë nga ana tjetër sigurisht që është shumë e rëndësishme që të kemi këtu shumë brumë, sepse ata që vijnë pastaj thonë ku i duhet talentet këtu. Mm -hmm. Po ti si do ta bëje në vendin tim? Përveç atyre që është pranë Aleksandrit dhe Kreshniku, ndoshta edhe nga ana biznesore të shihej me ata të cilët kanë krijuar këto biznese tashmë, cilat kanë qenë barrierat e tyre dhe çka mund të bëjë shteti që t'jau lehtësojë ose t'i shtyjë ende më shumë përpara që t'i kalojnë ato barrierat e fillimit për të hap kompani tjera ose mbështetje që mund t'ju ofrohet për, përtej vetëm përgatitjes së edukimit gjatë tërë viteve. Edhe ndoshta edhe plane të reja për të futur edhe në sistem të edukimit tashmë teknologjinë në një formë më të avancuar se ajo që mësohet deri më tani AI e tjerë. Një një sugjerim që del nga nga biseda që do kisha edhe edhe për Duranën është që të kishte edhe një lloj fokus gradual në kërkim zhvillim. Patjetër është koncepti i bashkëpunimit aty me universitete, po është një lloj promovimi i mëtejshëm i këtyre se se duket sikur ndonjëherë nuk ka kërkim zhvillim në kompani, po ka, ka në disa kompani, te ne ka patjetër, domethënë është minimalisht një grup 15 persona që vetëm me atë punë merret. Kështu që dhe kjo është është e rëndësishme sepse ajo mund të krijojë një lidhje natyrale dhe me universitetet edhe në nxitjen më tej të atyre indirekt. Unë besoj, unë besoj që që duke nisë nga kjo që tha Verona, uh, ajo që ne kemi nisur me startupet duhet të thellohet jo vetëm në aspektin e mbështetjes financiare, po duhet të thellohet në aspektin e uh, hapësirës ndërveprimit. Dhe unë i i kam thënë ministres së sipërmarrjes, madje madje e pata bërë në një diskutim ku ishim këtu te kjo plug and play, mm -hmm. që do ishte bukur që ne ta kishim një si uh, po e them një fjalë të madhe mos u trembni, po është në thonjza një si parlament, një si kuvend të të përfaqësuesve të teknologjisë. Sepse është shumë interesant që kur mblidhesh me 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 këta njerëz edhe flet, ti e shef që ata kanë nevojë të flasin. Dhe ndërkohë është një tjetër mënyrë e të parit gjërave. Dhe nëse do ishte një hapësirë, një një tryezë ku në mënyrë në mënyrë sistematike, një herë në 3 muaj, po themi, të mblidhej një përfaqësi e madhe. Tamam, edhe të vinin edhe, edhe secili të ishte i lirë të thoshte, fliste kam këtë ide ose kjo gjë nuk shkon ose na ka ndodhur kjo ose në mënyrë që që do më unë them që sa më shumë ne të arrijmë ta fusim të fusim kompanitë dhe të fusim këtë fluks mileti brenda perimetrit të institucioneve, brenda perimetrit të shtetit, aq më shumë do jetë përfitimi reciprok. Edhe edhe aq më e thjeshtë do jetë dhe për këtë pjesën e përballjes me problematikat e jetës përditshme në marrëdhënie me shtetin, që nuk që që s'duhet me prit kur ndodh një herë rastësisht që bëhet një problem ose që ndodh një komunikim, po me pas diçka më të strukturuar eksaktësisht për t'i për t'i ndjek hap pas hapi, si thosh një lloj një lloj ballafaqimi i vazhdueshëm ku palët janë janë komplementar, nuk janë nuk janë e njëjta palë, por nuk janë as kundërshtar, por janë komplementar edhe edhe përpiqen të të kuptojnë njëri tjetrin edhe të plotësojnë të plotësojnë nevojat e njëri tjetrit. Mendoj do përpiqemi të bëjmë diçka diçka të kësaj natyre. Unë ju falenderoj shumë. Ishte kënaqësi e veçantë t'ju kisha këtu. Edhe ju falenderoj edhe herë. Faleminderit ju. Faleminderit për ftesën. Që mora në në atë oazin tuaj që ishte një befasi e madhe. ë të futesh në ato shkallë që duke si ndërtim pa leje dhe të gjendeshe pastaj papritur në Silicon Valley. Faleminderit. Në Selit. Edhe aty fare mirë, do aty në qoftë se do tek dritaret ku dukej ku dukej Selita, në qoftë se do gjende një mënyrë të vendosnit të, të vendosnit palma edhe të vendosnit një oqean në horizont, me siguri që do besoj plotësisht që ishte bërë një spostim në kohë, tamam me me ato metodat e metodat e, e si quhet ajo, augmented reality. Reality. Ju falenderoj shumë.